Drejtoria e Arsimit ka organizuar sot festë të veçantë për të shënuar ceremoninë abetares. Edhe më madhështore këtë organizim e bëri pjesëmarrja e shteteve fqinj si Shqipëria, Maqedonia e Veriut e Lugina e Preshevës. Kryetari Ferizaj Tagim Aliu ka thënë se festa sot i kushtohet shkronjave shqipe. Ferizaj sot ka festë. Ka festën e shkronjave shqipe, kemi të çmuarën krem të gjuhës sonë të bukur, të shtretës e të shejtës abetare. Në varg shekuish, gjuha shqipe, shkronjat shqipe, ishin të ndaluara, u përndoqën, u lanë me gjak dëshmorësh e patriotësh, u skaletën në më të bukurat vargje të rilindazve, për të frymzuar epokat, për të shpalosur rrëmjet evropiane të lashtën e të shtretën tonë gjuhën shqipe. Populli shqiptar, nga të fundit në Gadishullin Ilirik, hapi shkollën shqipe, jo se nuk deshëm, jo se nuk patëm korifejt tanë të dijes, por se gjdo fjalë shqipe, gjdo vatër në gjuhën amtare, pushtuesit shekullor e shuan dhe e lanë me gjak të shqiptarëve. Kjo dramë e përgjakshme e rrugëtimit të alfabetit tonë, shkronjave shqipe, është e pandodhur në ndonjë histori botërore, në asnjë kronik historie. Ishim ne, shqiptarët, që vuajtëm, sakrifikuam, flijuam për gjuhën tonë kombëtare. Si fllat pranvere, për të bërë presk krenarisë kombëtare, rikthehet në kujtesën tonë sot, Naum Veçilharsh, Kostandin Kristoforidi, Pandeli Sotiri, e varg i pafund i pishtarve të dijes kombëtare, që ëndrën tonë shekullore të ndryrë e shliruan duke vënë themelet e arsimit shqip. Avni Regja nga Ministria Arsimit ka thënë se kjo ceremoni tash 14 vite organizohet me qëllim për t'i bërë bashk trevat shqiptare. Ky manifestim realizohet që 14 vite në organizimin e Ministrisë Arsimit. Në këtë manifestim janë përfshirë treva shqiptare dhe jashtë kufive të Republikës së Kosovës, siç është Republika e Shqipërisë, Republika e Maqedonisë së Veriut dhe Lugina e Preshevës. Në zbatim të programit të bashkëpunimit, në organizimin e bashkëpunimit arsimor ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës, viti 2012 ishte viti kur urzimi të abetarës së përbashkët për shqiptarët andej e këndej Drinit. Ishte vetë kur 36 shkronjat e Naum Veçilharshit u përruan në arë në komunën e Prizrenit. Shkëlqim Alkaj nga Shqipëria ka thënë se ndjehet i kënaqur për pjesëmarrjen e tij në këtë ceremoni. Për mua është emocion i veçantë që të marr pjesë dhe të përshëndes si përfaqësues i Republikës së Shqipërisë dhe i Ministrisë së Arsimit në një fest kaq të bukur, kaq simbolike, kaq atdhetare dhe kaq të shumë pritur për ne shqiptarët. Kur ne ishim sa ju në klasën e parë, sigurisht e festoni festën e abetares në mënyrë modeste, po kur nuk e kishim menduar, e kishim mëndëruar ndoshta, po se kishim menduar, se do vinte një ditë dhe një kohë dhe një orë që voglushët tanë 6 vjeçarë dhe 7 ndoshta të mblidheshin në një oazë të përbashkët, nuk ka rëndësi ku, në Ferizaj, në Prizren, apo në Gjakov, apo në Kuks, apo në Tiran, apo në Fjerë e në Vlorë, dhe të festonin me kaq solemnitet festën e gjuhës sonë të bukur shqipe. Edhe përfaqësuesit e Maqedonisë e Preshevës kanë vënë theksin tek rëndësia e gjuhës e kultura jonë e përbashkët shqipe. Me krenari dhe respekt, ne mbajmë lartë flamurin e gjuhës sonë, të cilin e shkruajmë dhe e flasim me dashuri dhe devotshmëri. Sot, ne nderojmë të gjithë ata që kanë punuar dhe janë sakrifikuar për të ruajtur dhe për të përhapur gjuhën dhe kulturën tonë. Në këtë ditë, ne themi faleminderit
për rilindasit, mësuesit, shkrimtarët, artistët dhe aktivistët që kanë kontribuar në promovimin dhe zhvillimin e alfabetit shqip. Sot është edhe klasia jona, pra, që si shkollë e vogël, shkolla fillore Zenel Hajdini, përfaqëson Lugirinë e Preshevës me një numër modest të fëmijëve. Dikur kishim shumë fëmijë, po sot na ka rënë mjaft numri. Pas fjalimeve, nxënësit e vegjël prezentuan program të larmishëm, këngë, poezi e valle.